Po, çfarë parti u kuën proma? Po. E qartë krejt. Po. Ton kolapsi li bon. Po, atranca. Ku, smuk ta marrë. Që si edhe bre? Smuk të dhe që ashtë të më popë. E, shmona, a kemi far parti në Gjakova, jo? Sot të amës, ta. Mas do mglej në vishtë pajës, më shto dhe partë të zajmë. Kene më qnak. Ke qilit. Rëq ke mërë papati i bre. Jo ma gjysh. Shëfjur këmi të ri. Që vjen njëherë në vjetë. Ma pisha. Ma shpe. Pa pisha e kom dhe s'ti të pekë një dorë. Si me i ka nabë, një unë e ka u. Që që farë tofë. Sa më dhe, si më dhe shqesim kom dhe shkoj gjithë. Dhe senë i dhe. Shqyji. Of, of. A mu i dhe se s'posh. A di që vinë, i smutje kretë njëra, i smutje. Allo, më konë në ma smutë, po. Më ka përseshë, si zotë. Se ke Grifi. O, pa. Svut kret, a? Ma shkajem në autobusa. Op. O, e a du më shkuat vet në autobusa? Op. O, pa. Qëta fa mene, vete ki shuja. Shumë mirë. Kapuqin, 53, të ashe e mleve. Oj. Oj, sa? I zeta? Op. Ty gjysh, shok jemi, kuler. Ha? Kuler, shok jemi, pi Prishtines. Ma me pashe. Po. Me gjysh me si shokë, po më së se qërën fjallë të Gjakovës. E, jale ki. Pa fjenë më shokë. Pa fjenë. Më shë bo, ma e këti më shë bo me zbje se se kjo smunja o që shtu, për para 30 dhe këtë nash që shtu bëjshin e di. Ose e faza e njica di, e të kalonë, këtë matë është të kalonë. Në e shlishim dëlber për para. Qa ke më rodhë dhe, qa ke rodhë dhe njerë, i tratje, kreta? Na, i tratje. I tratë kohë e vetë, i më shkrymë të na unë. Që që shokë? Kanë shkrymë me grejtë kohët. A, e shdo njerë, më stakë njësë. Më këti s'pi vjej në atë, më shkrymë vjej në atë. Par dy bejë, më kuler, më thash? Ha? Kuler, kuler. Kul, kuler. Po dhe? Kuler, atë sa vjetë. Bulak. Po, jomër. Oj, oj. Jomër, kuler, më. O, kuler vëllo. Ti po shihet se çu jam kuler, çu shpishë. Po, pa ti drejtë, çu shpishë ti morë. Ai, ai, ai. Po, po, po. Ku e ka shoh? Po, se di marr do pije, ja të dash me pina në shansote. E. Ha. Ti a të më bujt tot të shumë? O, o. Po të shumë të më fletë këtu. O, o. O. Ti më mua më flet poshtë. Ai, çu poshtë? Ha? Ha, dhe të vetëm në knjashë ti tut shtrinjta ato, ha. Ha. Trata. A dimi këto? E më kom ljumbo sa, se boni mirë që jërë dhe, se se ljumbo këta në una. Dhe shtatë këm pas i eri ty, ati me bimi, ma mirë vlati me ta, se me marshi a i. Edhe më smirë daj, gjalli, a morëve... Rëqke, rëqke, që me kolere. Jush, bretar, më smirë daj.